Surja Yasin, Mekase, 83 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. Yasin wal Qur'anil Hakim. Yasin. Për Kur'anin plot urtësi. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. Në të vërtet, ti Muhammed, je një nga të dërguarit në rrugë të drejtë, me shpalljen e të plot fuqishmit, mëshirë plotit, që të paralajmërosh një popull, para ardhësit e të cilit nuk ishin të paralajmëruar, prandaj, këta janë të pakujdesshëm. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. Shumica e tyre meritojnë dënimin ton, se ata nuk besojnë. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. Ne do t'u vëmë në qafë vargonj, të cilët do t'u arrijnë deri në mjekër, e kështu do të jenë si tëmpir. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Ne kemi vënë pengesë para tyre dhe pas tyre e i kemi mbuluar, kështu që ata nuk shohin. وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. Për ata është një lloj, i paralajmërove apo nuk i paralajmërove, ata nuk besojnë. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. Në të vërtet, paralajmërimi yt i sjell dobi vetëm atij që ndjek këshillën, Kur'anin, dhe i friksohet të gjithë mëshirshmit, edhe pa e parë atë. Këtij i jepi lajmin e mirë për falje gjunahesh dhe shpërblim bujar. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sigurisht, ne i ringjallim të vdekurit dhe shënojmë veprat që kanë bërë dhe gjurmët e punëve të tyre. Ne e kemi llogaritur çdo gjë në një libër të qartë. Adrib lahum mathalan ashabal qaryati idh jaaha al-mursalun. Përmendu atyre shembullin e banorëve të qytetit kur u erdhën të dërguarit. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. Ne u dërguam atyre dy vetë, që ata i quajtën gënjeshtar. Pastaj i përforcuam të dërguarit me një të tretë. E ata than, ne me të vërtet jemi dërguar te ju. Qalu ma antum illa basharun mithluna wama anzala ar-rahmanu min shay'in in antum illa takdhibun. Banorët u than, ju jeni vetëm njerëz si ne, e i gjithëmëshirshmi nuk ju ka shpallur asgjë. Ju vetëm gënjeni. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun
وما علينا إلا البلاغ المبين. Ata u përgjigjen: Zoti ynë e di që ne jemi vërtet të dërguar te ju dhe kemi detyrë vetëm që të shpallim qartë. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. Banorët thanë: Ne parandjejmë fatkeqësi nga ju. Nëse nuk tërhiqeni, do t'ju gurëzojmë dhe me siguri do t'ju godas një dënim i dhemshëm prej nesh. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. Ata u përgjigjen: Fatkeqësia që ju ndodhët mund të vijë vetëm nga vetja juaj. Vallë, për shkak se po ju këshillojmë na kërcënoni? Ju jeni popull që kaloni çdo lloj kufiri. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. Dhe nga skajet e qytetit erdhi një njeri duke nxituar dhe tha: O populli im, ndiqni të dërguarit. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. Ndiqini ata që nuk kërkojnë prej jush kurfar shpërblimi e që janë në rrugë të drejtë. Përse të mos e adhuroj atë, i cili më ka krijuar e tek i cili do të ktheheni të gjithë? أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. Val, përse duhet të adhuroj zota të tjerë përveç ti? Nëse i gjithëmëshirshmi do të dëshironte të më godiste me ndonjë të keqe, ndërmjetësimi i atyre zotave nuk do të më sillte kurfar dobije, e as që do të mund të më shpëtonin. Inni idhan lafi dalalin mubin. Inni amantu bi rabbikum fasma'un. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. Atëherë, unë do të isha me siguri në humbje të dukshme. Unë i kam besuar Zotit tuaj, andaj më dëgjoni. Pasi e vrau populli i vet, atij i u tha: Hyr në xhenet. Ai tha: sikur ta dinte populli im, se si më fali Zoti im dhe më bëri të nderuar. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. Por pas vdekjes së tij, ne nuk i dërguam kurfar ushtrie nga qielli si dënim popullit të tij, dhe as që kishte nevojë për të dërguar. Mjaftoi për t'i dënuar ata vetëm një zë i tmerrshëm, pas të cilit u shuan për një herësh. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. Sa mjerim për ata njerëz. Kurdo që u vinte ndonjë i dërguar, ata nuk bënin tjetër por vetëm talleshin me të. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. Val,
A nuk e kishin para ata se sa brezni para tyre që kishim shkatëruar nuk u kthyen më. وَإِن كُلٌّ لَّمَّا جَمِيعٌ لَّدَيْنَا مُحْضَرُونَ Të gjithë ata do të paraqiten bashkërisht te ne. وَآيَةٌ لَّهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ أَحْيَيْنَاهَا وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ Shenjë për ata është toka e vdekur. Ne e ringjallim atë dhe nga ajo nxjerrim drithëra me të cilat ushqehen. وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ مِّن نَّخِيلٍ وَأَعْنَابٍ وَفَجَّرْنَا فِيهَا مِنَ الْعُيُونِ لِيَأْكُلُوا مِن ثَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ أَفَلَا يَشْكُرُونَ سُبْحَانَ الَّذِي خَلَقَ الْأَزْوَاجَ كُلَّهَا مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ وَمِنْ أَنفُسِهِمْ وَمِمَّا لَا يَعْلَمُونَ Ne kemi krijuar në tokë kopshte hurmash dhe vreshta, e kemi bërë të shpërthejnë në të burime ujë që ata t'i hanë frutat e tyre. Këto nuk i bën duart e tyre, ndaj përse ata nuk duan të jenë mirënjohës? Qoftë lavdëruar ai që i ka krijuar çift të gjitha llojet, çka mbin prej tokës, ata vetë dhe ato që nuk i dinë. وَآيَةٌ لَّهُمُ اللَّيْلُ نَسْلَخُ مِنْهُ النَّهَارَ فَإِذَا هُم مُّظْلِمُونَ Një shenjë tjetër për ata është nata, prej së cilës ne e tërheqim ditën dhe atëherë ata mbeten në errësirë. وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَّهَا ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ Dielli sillet në drejtimin e vet të caktuar. Kështu e ka paracaktuar i plot fuqishmi, i gjithdijshmi. وَالْقَمَرَ قَدَّرْنَاهُ مَنَازِلَ حَتَّى عَادَ كَالْعُرْجُونِ الْقَدِيمِ Hënës i kemi caktuar faza, ajo për ditë hahet e bëhet si rremi i përkulur i hurmës. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون As dielli nuk mund ta arrijë hënën, e as nata nuk mund t'ja kaloj ditës. Të gjitha lundrojnë në orbitat e veta. وَآيَةٌ لَّهُمْ أَنَّا حَمَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمْ فِي الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ وَخَلَقْنَا لَهُم مِّن مِّثْلِهِ مَا يَرْكَبُونَ Një shenjë tjetër për ata është që para ardhësit e tyre, ne i ngarkuam në anijen e mbushur plot të Nuhut, dhe për ata ne krijuam mjete të ngjashme me atë anije në të cilat hipin. وَإِن نَّشَأْ نُغْرِقْهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ وَلَا هُمْ يُنقَذُونَ إِلَّا رَحْمَةً مِنَّا وَمَتَاعًا إِلَى حِينٍ Po të duam, ne i fundosim ata e atëherë as nuk do të mund t'i ndihmoj kush e as nuk do të mund të shpëtojnë, përveç se me mëshirën tonë, duke i lënë ata të kënaqen një farë kohe. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ Kur atyre u thuhet, druajuni asaj që keni para jush dhe asaj që është pas jush, me qëllim që Allahu t'ju mëshiroj, ata nuk ja vën veshin. وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ Sa herë që atyre u vjen ndonjë nga shenjat e Zotit të tyre,
ata I shmangen asaj. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. E kur atyre u thuhet, jepni nga ato që ju ka dhënë Allahu, atëherë mohuesit u thon besimtarve: pse? Ne do t'ju ushqejmë ata që po të donte Allahu, do t'ju ushqente vetë? Ju jeni vërtet në humbje të qartë. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. Ata, mos besimtarët, thonë gjithashtu: kur do të përmbushet ky premtim, nëse ajo që thoni është e vërtetë? ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. Ata presin vetëm një zë të tmerrshëm që do t'i kaploj, ndërsa grinden me njëri tjetrin. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. Atëherë ata nuk do të mund të lënë testament e as të kthehen te familjet e tyre. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. Dhe kur të fryhet në sur, ata do të dalin nga varret dhe do të nxitojnë drejt Zotit të tyre, duke thënë: Mjerë ne, kush na ngriti prej varreve tona? Do t'u thuhet: ja, kjo është ajo që ka premtuar I gjithëmëshirshmi. Të dërguarit kanë thënë të vërtetën. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. Do të jetë ai, vetëm një zë I tmerrshëm e ata të gjithë do të paraqiten para nesh. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. Atë ditë askujt nuk do t'i bëhet ndonjë padrejtësi, dhe ju do të shpërbleheni vetëm sipas asaj që keni bërë. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم. Sigurisht që atë ditë banorët e xhenetit nuk do të mendojnë për gjë tjetër veç lumturisë së tyre. Ata dhe gratë e tyre do të jenë në hije, të mbështetur në ndenjëse të lartuara. Për ata do të ketë aty fruta dhe çdo gjë që dëshirojnë. Paqe do të jetë fjala prej një Zoti mëshirëplot. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Ndërsa keqbërësve, ai do të thotë: veçohuni sot ju, o kriminal. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. Val, a nuk ju kam urdhëruar o bijtë Ademit që të mos e adhuroni djallin, se ai është vërtet armik I hapët I juaj, por të më adhuroni vetëm mua. Kjo është rruga e drejtë. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. Sigurisht që ai djalli ka shpënë në humbje një mizëri prej jush. Val, a nuk po mendoni? هذه جهنم التي كنتم توعدون
اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. Ky është xhehenemi që ju ishte premtuar. Digjuni tani në të, sepse kurrë nuk besuat. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Sot, ne do t'u avullosim atyre gojët, e do t'na flasin duart e tyre dhe do të dëshmojnë këmbët e tyre për atë që kanë bërë. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. Sikur të donim, ne do t'u averbonim atyre sytë, kështu që ata do t'a kërkonin më kot rrugën. Vallë, si do të shihnin? ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. Sikur të kishim dashur, ne do t'i kishim shndruar ata në krijesat të tjera në atë vend, e ata nuk do të mund as të shkonin e as të ktheheshin. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. Kujt do që i japim jetë të gjatë, ne e bëjmë sërish krijesë të dobët. Vallë, a nuk kuptojnë ata? وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. Ne nuk ja kemi mësuar atij Muhamedit poezin, e ajo as që është për të. Ky libër që ka sjell është vetëm këshill dhe një Kur'an i qartë, për të paralajmëruar çdo që është gjallë dhe për të përmbushur fjala e tij ndaj mohuesve. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. Vallë, a nuk e shohin ata se ndër gjërat që duart tona kanë krijuar për ta, janë bagëtit që ata zotrojnë? وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. Ne bëm që ato t'u nënshtrohen atyre, kështu që disa i shalojnë e prej disave ushqehen, prej disave pinë dhe nxjerrin dobi të tjera. Vallë, si të mos falenderojnë. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. Por ata kanë zgjedhur zota të tjerë në vend të Allahut, duke shpresuar se do të ndihmohen prej tyre. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. Zotat nuk mund t'i ndihmojnë, e megjithatë idhujtarët janë si një ushtri e pranishme për t'i mbrojtur ata. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. Mos u dëshpëro nga fjalët e tyre. Ne e dim çfarë fshehin dhe çfarë shpallin. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. A nuk sheh njeriu se si ne e krijuam atë prej pikës së farës, e megjithatë ai bëhet kundërshtar i hapët? وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. Ai na sjell shembull duke harruar krijimin e vet dhe thot: kush do t'i ngjall eshtrat kur të kalben? قل يحييها الذي
أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. Thuaj, do t'i ngjall ai që i krijoi ato për herë të parë. Ai ka njohuri të plot për çdo krijesë. Ai që prej drurit të njom bëri për ju zjarrin, të cilin e përdorni për të ndezur. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. Vallë, a nuk është i Zoti ai që krijoi qiejt dhe tokën, ti rikrijoi ato? Po, ai është krijuesi i çdo gjëje dhe i gjithdijshmi. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Vërtet, urdhëri i tij kur ai dëshiron diçka është që t'i thot asaj bëhu dhe ajo bëhet. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Prandaj, qoftë lartësuar ai, në dorën e të cilit është pushteti mbi çdo gjë. Tek ai do të ktheheni.